Gjendja e rrugës uraj që e necis të blef, vion të jetë e degraduar. Ndo nëse kjo rrug i shërben të paktën tre njësive administrative të buqisës dhe lidh këtë rreth me librashtin, gjendja lë për të dëshuruar. Pamja rrugës është si të jetë në zonë lufte me gropa, që duken si kur të jenë shkaktuar nga shpërthimet e bombave. Drejtuesit e mjeteve dhe banorët e zonave që i shërben kjo rrug shpresë të paktën të mbushen gropat me zhavor, pasi sa e përket asfaltit, as që e mendojnë, ndonëse ju është premtuar nga të gjitha kat politike me dhjetra herë. Drejtuesit e mjeteve dhe pasagjerët theksojnë se gjendja rënduar e kësaj rruge ka bërë që shumë banor të detyrohen të largohen, pasi nuk shohin më shpresë për përmirësimin e cilësisë së jetës së tyre në Ostren, Trebisht apo zona të tjera. Sa rruga këtu afasi e zez rruga. Po ça do flasësh ja, inshallah që do e vota lufteralla do bëhet gjëja më e mirë me asfalt me gjona as i punim as i gjosi se s'ka. Ke frikë ja urdhë këtë farë makinë ta fush të rrugë të gropa që janë ça mund t'i themi. Po sa vjen fushata o burra kush mundet do fjalë të mira. Sa të marrin bonë votën edhe të thonë mirë pafshim. Ça themi ne o zotë gazetar, por zoni se di ça themi, e mërzitur jeta. Ja mi pension duke që sharak, por është 50 vjet. Një jetan, jam 73 vjeç burr. Kam fik xhergun për i kafë burr. Kaç vështirë ka ra puna më, ç'të bëjmë? Lista zeza këto zonat tona, të gjitha. Shumë problem për shëzotin. Pas së premtimit ka 20 vjet janë të thonë, po e se tani do vinë mojnë votat në depremtejnë ato. Do vinë tani 10 ditë para vinë e thonë dhe bëm këtë, dhe bëm ato. E nëse qa dhe bëjnë, nëse që dhe bëjnë, zotë i mosët, jasë i gjonë se të po. Orë, s'kom që i thëmë asaj rrugës, nuk gjinë të lafi ma me këto. Orë, premtimet i kanë këto, nuk i ma premtim. A, ma zi, sa më nuk kapa. Rruga ma e kese, sa është, në Shqipëri nuk ka. Ta kanë premtuar, premtime bënda për rrenjë. Të paktën në prej 3 vitesh, është thënë se kjo rrugë do të asfaltohet, madje ka nisur nga ana e Librashtit, por në territorin e bashkisë Pulqis nuk është asfaltuar as një metër.